Akademia e shkencave gjatë vitit 2016 ka shpenzuar 3 herë më shumë para për pajisje zyresh se sa për pasurimin e fondit për bibliotekën. Si pas raportit të bilancit financiar për vitin 2016, Akademia e shkencave ka shpenzuar 910.000 lek për blerin e pajisjeve për zyra dhe 300.000 lek për pasurimin e fondit të bibliotekës. Gjithashtu ka shpenzuar 710.000 lek për blerin e pajisjeve elektronike. Ndërsa gjatë vitit 2015, Akademia e Shkencave ka investuar 400.000 lek për pasturimin e fondit të bibliotekës, 100.000 lek për blirën e pajiseve të zyrës, si dhe 1.500.000 lek për blirën e një autoveture. Budgeti Akademisë të Shkencave për vitin 2016 është 98.103.000 lek, ku përfshje, shpenzimet korente, ato kapitale dhe jash budgetit, nga 98.000 lek, 96.000 lek i e fonde nga shteti dërsa raporti për vitin 2015 në total është 99.866.000 lek por nga kjo raport në 4 milion të reja janë fonde nga shteti. Ajo që konstatot në raport njësoj për të duja vitet, është mungisa e të ardurave nga projektet apo subvencionet dhe një tavlire shpenzuar për investimet 2 milion lek në të duja vitet. Kam pësu e rritje shpenzimet korente nga 32 milion e 620.000 lek të reja në 2015-ën në 35 milion e 700.000 lek të reja në 2016-ën, dërsa të ardurat e tjera mbulojnë pagat e akademikve, sigurimet qëshërore dhe transfertat e brendshme të jashtme. Gjatë vitit 2016 nga budgjeti vjetor, 25 milion lek shkojnë për pagat e akademikve, e një shumë shpenzuar për pagat edhe gjatë vitit 2015, ndërsa për transfertat e brendshme janë shpenzuar 700.000 lek dhe 400.000 për transferta me jashtë gjatë vitit 2016, kurse gjatë vitit 2015 janë shpenzuar 500.000 lek për transfertat e brendshme dhe 400.000 lek për transfertat me jashtë. Si pas statutit, Akademia Shkencave, si institucion budgetor të ardhurat i siguron nga budgeti shtetit, pjesëmarja në projekte, gjithashtu të ardhura subvencionet e sponsorizimet, por me kalimin e viteve të ardhurat për akademin kanë ndryshuar në basë vendimit nëmër 231 i datës 33.2016. Krej Ministri Edi Rama ka miratua për akademin e shkencave një shtes për 2 milion lekësh për budgjetin e vitit 2016 në shpenzimet korente, në kreasim e vitin 2015, duke financuar akademin e shkencave me 96 milion lekë të reja.